Bedrit Çelhaka mundi ta përqafonte për herë të parë pas 3 vjetësh jashtë hekurave vajzën e tij Reginën. Unë jam prindër më lumtur sot në botë, besoj. Regina, një nga përfituesit e amnistisë penale, u dënua në vitin 2021 si shkaktare aksidentit të rënd në Shaf Muzin, ku humbën jetën 5 persona. Unë ndjej dhimbjen e fëmisë. Afërsisht 3 vjet. Si ka bërë 3 vjet, po afërsisht. Ishte dënuar 5 vjet. Edhe ka fituar një vit e gjysmë. Si Bedrio ishin 10 familjarë të tjerë që pristin të emocionuar dhe me lule në duar të afërmet e tyre të dilnin nga burgu. Gratë dhe vajzat e shohin të ardhmen e tyre si një mundësi të dytë për të riparuar më aq sa munden gabimet. Do shkojmë ke familjet tona, sepse edhe ata janë lodhur duke ardhur në për këto dy e shumë të vështira dhe me gëzime dhe me një jetë të re. Mesazhi është që gjithmonë, pavarësisht gabimit që mund të bëjmë, gjithmonë ka një mundësi të dytë. Mbi gjitha janë penduar. Jashtë ambienteve të burgut kishte edhe familjarë të dënuarve që nuk arritën të përfitojnë nga amnistia. Ishte data shumë e vonuar, prisnin më shpejt. Drejtoreshe e burgut 325 Lindiana Kaleci shprehu besimin se vuajtja e dënimit u ka vletur grave si reflektim, që të mos përsërisin më gabimet e së shkuarës. Fitojnë nga amnistia me numër 33/2024, 24 vajza dhe grata akomoduar në këtë institucion, të ndarë në dy kategori ku 15 prej tyre dalin me njëherë tani nga institucioni dhe 9 të tjera përfitojnë 2 vjet ulje, dënimi nga dënimi i mbetur.